duken si banesa në një zonë lufte, por në të vërtetë nuk është as pak kështu. Ajo që shfaqet para syve janë shtëpi të braktisura, të cilat dita ditës po kthehen në rënoja dhe po zhduken ngadalë në peshën e kohës. Në shumë fshatra të Dibrës, por edhe në të gjithë Shqipërinë, kjo panoramë është bërë kaq e zakonshme sa nuk të trondit më. Pamja e mureve të krisura, çative të shembura dhe oboreve të boshatisura është kthyer në realitetin e përditshëm të zonave rurale. Lagja Bungure në fshatin Grevë të Dibrës është një nga shembujt më domethënës të braktisjes së heshtur që po ndodh në këto territore. Dikur kjo lagje gumëzhinte nga jeta, zërat e fëmijëve, bisedat e të rriturve, zhurma e punëve të përditshme. Sot rrugicat e saj janë të zbrasta, dritaret e shtëpive janë të errta dhe heshtja është bërë e frikshme. Agron Ferruku, një nga banorët e mbetur në Grevë, tregon me trishtim se vetëm pak vite më parë çdo shtëpi kishte jetë, ndërsa sot rënojat mbizotërojnë. Sipas agronit, arsyet e largimit janë të shumta, por më rëndësishmja mbetet ajo ekonomike, sidomos për të rinj që nuk gjejnë mundësi punësimi dhe zhvillimi në zonë. Ko kemi hik për herë pa në Greqi, në thoshim fshati braktisëm. U përsërit historia këto në Grevë. Nuk është fshati kreti braktisëm, është lagja e braktisëm. Kushtet jo vetëm ekonomike, në siguria e jetës, lagja. Kush në Amerikë, kush në Greqi, kush në Itali, një pjesë ka nikë Tiranë, i kanë fëmijët në gurbet. Rrugë gjë nuk ka. Deri këto është rruga, funksionon, për maqina, për zatare, për mjetë të bëjtësare. Gjungël. E thonë se shpresa vdes e fundit, po shpresa në ka vdekne. Nuk ka që shpresë të kemi ma. Bujbadit s'ka, njerëzit punëtar janë, këto kanë jetohë njerëzit. Dhe se kushtet janë vështirësuar shumë. Të rinjt nuk e kanë mendën merë me blegtori e bëjtësi. E kanë shiju, ja kanë pa lezetin gurbetit, janë përshtatën dhe janë stabilizu, janë me familje. Kanë shpresë për të ardhmën e fëmijëve, ne që kemi qenë optimista, jemi pesimista të gjithë. Edhe pse fshati Grevë nuk ndodhet larg rrugës nacionale Bulqis-Peshkopi, mungesa e investimeve për më shumë se 35 vite ka krijuar një hendek të madh mes jetës këtu dhe asaj në zonat urbane. Shërbimet bazë mungojnë, infrastruktura është e amortizuar dhe perspektiva për të rinj pothuajse e zhdukur. Për këtë arsye, shumica e banorëve janë larguar drejt Tiranës, Durrësit ose jashtë vendit, duke lënë pas shtëpi bosh dhe një komunitet që po venitet çdo ditë. Sot Greva dhe shumë fshatra të tjera të Shqipërisë ndodhen përballë të njëjtit realitet. Tokat mbeten ndjerë, rrugët boshatisen dhe një pjesë e identitetit kulturor të zonave rurale rrezikon të humbas. Ajo që dikur ishte një vend plotësi gjallë i jetës fshatare, sot është një kujtesë e heshtur e një epoke që po mbyllet.